Sipas Qendrës për Informim të Kosovës, gjatë gjithë natës së të premtes dhe të shtunën paradite, ka pasur të shtëna armësh në qytetin e Malishevës, ndërsa në orët e mbasdites u përfshin nga goditjet dhe rrethinat e fshatit Saralluk si dhe fshati Mirush. Sipas burimeve serbe, dje janë sulmuar nga shqiptarët armatosur pozicionet e policisë serbe në Malishev, ndërsa sipas Qendrës Serbe të Informacionit, dje janë sulmuar dhe forcat policore në Zorçish të Raovecit, si dhe pozicionet e ushtrisë jugoslave në afërsi të fshatit Duhul në rrugën shtimje Suarek. Në një takim që presidenti Rugova zhvilloi dje në Prishtinë me kryetarët e degëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, tha: "Udhëheqja e Kosovës po këmbgul në kontaktet me faktorët ndërkombëtar për realizimin e vullnetit të popullit për pavarësi dhe po kërkon një ndërhyrje ndërkombëtare për ndërprerjen e menjëhershme të ofensivës së forcave ushtarake dhe policore serbe. Qëllimi i ofensivës serbe është pastrimi etnik i Kosovës, e për këtë lypset një angazhim më i madh që popullsia të kthehet nëpër shtëpitë veta me një mbikëqyrje ndërkombëtare dhe që të mos shpërngulet jashtë Kosovës." Të shtënë artillerie të gjoheshin sot herët në mëngjes në Prishtinë, ndërsa luftëtarët shqiptar etnik dhe forcat serbe luftonin aty pranë, bën të ditur burime të dyja palëve. Qendra për Informim e Kosovës njoftoi se një betejë e madhe po zhvillohet në zonën e Komoranes, në rrugën Prishtinë-Pej rreth 30 km në perëndim të qytetit. Burime serbe që kërkuan të mos identifikohen thanë se pranë qytetit të Raovecit po zhvillohen operacione të forcave serbe të sigurimit. Një ekip i televizionit të Reuters u kthye mbrapsht në një pikë kontrolli të policisë serbe 12 km në perëndim të Prishtinës në rrugën Prishtinë-Pej. Policia bëri të ditur se pozicionet e tyre po sulmohen me mortaja dhe nuk i lejuan gazetarët për arsye sigurie. Gazetarët thanë se ata pantym dhe dëgjuan të shtëna artillerie gjatë rrugës më në perëndim.